Kam zbritur disa herë në këtë vend të bekuar. Teksa e afrohemi tokës, më kujtohet edhe një herë thënia e një njeriu të moçëm në brigjet e liçenit të Shkodrës. Kjo është vendindja ime, po ka edhe një kraj të dytë. Deklaratë interesante të cilën do ta konkretizojmë gjatë këtij dokumentari. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues. Brooklyn, një prej 5 distrikteve të New Yorkut. Hija rënd, duke filluar nga simboli i parë i tij, ura e famshme ndërtuar në vitin 1883. Qyteti muzikës, artit, sportit, jetës natës e deri tek parqet pafundit. Kjo është një prej hapësirave publike në mes të Brooklynit. Dikur, një lëndinë rrethuar nga fabrikat vogla, sot një qendër sportive për të gjithë qytetarët. Emri i saj zyrtar është McCarran Park, ndërsa për bashkat vetare tan ka dhe një emër tjetër, Parku i Krajanëve. Po, pse? Thuhet se krajani i parë që ka emigruar në Amerikë në vitin 1920 ishte Alush Subrahimi. Aty nga mesi i viteve 60 të shekullit të kaluar, ky ishte vendi ku ndaleshin krajanët që zbrisnin për herë të parë në New York. Më pas u bë një pikë takimi e emigrantëve tan. Ende sot ka nga ata që gjejnë kohën për një shëtitje në McCarran Park. Herë-herë, po edhe ndoshta rastësisht, takohen me njëri tjetrin në këtë mjedis të rësisht sportiv i cili u zgjon krajanëve sa e sa mbresa, shqetësime, ditë pritje për një banesë, për një punë, pastaj edhe piknike në rast të festash, lodra, muzikë. Letëm nga cmojmë pakës kujtimet. Sot është një ditë pushimi dhe kam përshtypjen që kamët ju qojnë nga i herë edhe këtu të këtë vëndë apo ja. Po, në vim të mjerë në muaj ka njerë bashkona, përso ti jena motit të. A ka metë këj vënd pra që quet parku i krajanëve, ta mam i krajanëve për gjithmonë? Po, këj park alo e përdorin si parku Krojs, takimi Krojs në të ka kjenë që ka mardhon me vitin 80, një të jena takue, alo sat e përmeni me takohna. Krajani që ka ardhi pari këtu në New York, e kujtoni ju? Po, e Recep, Gjenoshi Recep Kroja, ka shkua, a i ka ardhë me 67, se, në 1967 ka ardhë tu. A i ka kjen e me i pari edhe kënë ardhë mas ti shumë gjendë me sëndajna. Po. Kënë njëri nuk jeton ma? Po, ka vdek, janë shumë vjetë që ka vdek. Besoj që si që flisë një Shqipën e flasin dhe fëmi të tuj, pa më përshë që janë rritë në Amerika, po ja? Po, po, nuk e flasin me gramatikë, se asë vetë nuk e flasin edhe onë, kam shumë kohë këto, po, flasin Shqipë, edhe janë të natjen që flasin Shqipë. A ndihin fëmi që janë sot e pak Shqiptarë, pa më përshë që kanë dinë këtu? Po, po, aja, ty të Shqiptarë, besnik, Skender e ka e i madhi, besnik tjetëri, i djali i madhi ka djalin, Kastriot ja ka një temnin, edhe Arjan tjetër që ka dhe djenë, edhe ata e njën vetin shqiptar, edhe janë shqiptar. Mësove që nuk keni lindur në kraj, po keni lindur një kamp refugjatës në Itali. Po, unë kam lindur në Itali në kamp refugjatës, kam artë të 6 mujsh. Qa ka qenë në Amerika për juve, se ju keni njofë vetëm Amerikën, s'keni njofë që tjetër? Po, ta shumë për muë ka kenë prend të s'kenë ditë me folë inglesht, mirë. Unë me sënaj kam fillu me shku shkollë to. Në fillim s'ka kena një s'ka lajtë, se shpi shqip, anë shkollë inglesht.
me shoqënin e familjes ton, po them na shqiptar, e me shoqënin e shkollës ton amerikan. Me gjitha të këtu në parkun e krajanve ke po qipëve. Po, të kena taku, të kena ardhë, të më ka pru baba. Qa biseda që bëni, kur të kone, për shumë sot? Qa bisedoni? Sat bisedoni që ka ndru jeta shumë, të rinia, ko të është pohen ma amerikane, fillon e hupin shqiptarizmin, pika historin, harrojnë historin, s'din pika kena ardhë. Me gjitha të në thelbë, kanë me të shqiptarë? Në thelbë. Po, kanë me të shqiptarë. Gjemali na kaftuar për një kafe, po si pas traditës, në shtëpinë e tij. Nuk befasohemi kur hymë në një dhomë me oxhak. Mësojmë se ai nuk fiket për 3 muaj rrjesht. Tamam, si të ishim në kraj, po befasohemi me servirjen e kafes që nuk bënon. Mirë mbrëma, mirë se na keni jonë. Mirë mbrëma, mirë se gjetë. Mirë se gjetë. Kjo është kafe krajane, ha? Po. Thojnë se kur miku vjen për herë të parë në shtëpi, duhet pritur sipas zakonit, ndonëse në mes të Amerikës. Mirë se gjeni, zot i shtëpis. Faleminderit, kjo është gëzime tash i gjithmonë. Faleminderit. Inshallah për gëzime për të mira. Tu që duhet ose... I zotë i shtëpis duket shumë një emocionuar. Pastaj, ka dëshirë të kujtoj vendlindjen, qepjen e kostumeve popullore në kraj, po edhe këtu, na duhet të ndërpresim për sërim për sërim. Qa janë këto? Urdhënone kështenja kraje. Oh, kraje kështenje. Përderit, përderit, shumë përderit. Si ta shpjegojmë këtë vizit papritur, tamam një natë dimri krajane. Përcaktimi ruajtje traditash është pak kur brezi që porritet dëshmon edhe dëshirën për t'i trashëguar ato. Ha me një kostum i bukur më duket veshje tradicionale e krajës? Po, mirë. Hera parë kemë veshë apo e kemë veshë edhe herë tjera? Kam veshë... Po, e kam veshë edhe disa herë tjera, por më shpesh veshën e vajzës. Po, po sënë të pse ke veshë? Kjo më pëlqen më tepër. Po. Ka lidhje me një traditë të krajës? Po, kjo është veshja e nusës, por sonte pata që jemi vesh për ju që keni ardhur nga larg. Po, ne të falenderojmë këtë dhe shikoj që është një traditë, më duket, a? Po. Nadia dhe Lexi. Dy kushirë, më duket? Po. Ju e në shkollë, besoj, a? Po, në fakultet. Në qa viti? Viti fundit. Për qa studion? Për ekonomi. Origjina jote nga kraja? Po. Ke shkuar në kraj? Jo, s'kam kënë. Akoma s'ke shku, po ke qëpë? Po, shumë. Ke, e? Po ti, Lexi, më duke si sportiste këshu. Po. Në shë vërdet? Po, onë luaj volleyball, edhe luaj me një ekip New Yorkot. Kena luajt në Floridë, edhe shkojmë shumë venë tjera. Po. Po, me luajt. Do me thënë, ti do të bërë sportiste, e? Po, do me luajt në fakultet, edhe ishë allë... Do me lojt në Olympics. Aha, shumë mirë. Diku, sikur ju kam parë, po sikur ju kam parë duke kërcyrë si valtare? Po, kena kësyrë për një 6 vjetë, po kena kësyrë me një valtëzim shqiptarë. Po, po mos u kam parë një festival më duke në Detroit? Po, po, po. Po pse e këtë helden valen, apo shkolla? Shkolla, një shkolla. Po, kurse ti valën e kezë nësu me sportin një këtë, da? S'kam vakt kështëll, ama kena qef me mojt traditen, edhe sa tjena vesh me qakshira shqiptarve. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Unë ju urojë suksesën në shkollë edhe në sport. Faleminderit. Kraja e dytë për cilin kemi nisur të tregojmë aktualisht përbëhet nga 1.000 familje me rreth 6.000 banorë, një pjesë të cilave edhe në New Jersey. Vështirë ti takosh mungeseve, më thot Mirsadi. Të gjithë punojnë. Kjo oficinë riparimi ka kohë që zbërë njohur. E kupton këtë sa po shën markat dhe makinat luksoze që presin.
na bjen si një fakt. Shumica të rinj, jo vetëm sallën e pritjes, por edhe në mjediset e oficinës. Në Amerikë, kjo që ndesim edhe brenda repartit është e zakonshme për shqiptarët. Në shtetin e Irlandës, pra në New York, ndalemi te kjo oficinë riparimi automjetesh. Ky është Besim Lika, që së bashku me vëllain Zaimin jam pronar të kësaj firme. Gjatë ditës, djaloshin nuk e dallon lehtë nga punëtorët. Klientët duan vetë cilësisë edhe shpejtësinë e riparimit. Besim, sa vjet keni këtu në këto oficinë? Qysh në 2009 njena këtu. Si u shkon puna? Bërsa vërst mirë, ja keqë. Amerika, New Jersey, New York, ku pilot me makinat e markave të ndryshme, jeni bërë besoj specialistëve. Punon tana gjanat, më dhe tana lojt e makinave. Shikova jashtë që ka një numër 2, keni edhe një numër 1, një oficin tjetër? Kena njështë, dësh edhe trash. So, i pare është që është në 2003-shën, New Yorkers, New York, i dytë i të në London, e i tretë është në East Windsor. Kraja, bëndi originës i juaj, më konkretisht ku në kraj? Prej babosht. Keni njerëz atje? Kena, familje, djelëtarë. Sa ke përshkuar? Shpesh kena shku, se unë jam i lindur në Lëzhen, po kena kalu shpesh në përkraj. Po tani, shkoni? Për gjithë vetë. Për gjithë vetë, ja. Unë do t'ju uroj suksese juve, vllajt tuaj, dhe t'ju gjejmë gjithmonë mirë, kështu siç janë. Faleminderit, faleminderit kështu. Teksa jemi ndalur në njërën prej arterjeve që lidhin New Yorkun me New Jersey. Kamionet e tonazhit të rënd i kemi pranë gjatë gjithë kohës. E kjo është e kuptueshme. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës çdo ditë janë në udhtim 3 milion kamion të tillë. Ky fakt më ngacmon të pyes. A ka edhe krajan që punojnë me mjete të tilla? Sigurisht që po. Dy orë më vonë, në qytetin e vogël Edison të New Jersey, ndodhet një park i zakonshëm ku pushojnë makinat që vijnë nga udhtimi ose bëhen gati të nisen. Mes tyre, të bien sy me një herë kjo Volvo 40 tonçe. Është prona e Ismail Kolliçit nga Kraja. Në këtë mëngjes të acartë e plot suferin, ku vetëm dëbora dhe akulli mungojnë, sapo ka mbërritur ai për të cilin jemi ndalur këtu. Ismail, sa vjet keni që punoni me këtë kamion? 16. Kur keni ardhur në Amerikë, keni qenë shofer apo këtu? A, kem kënë shofer makinët, kështu normal, për masë nëjë, mas janë 3 vjetëve, kam fillu me vozit e makinët matë vogla, po. Kështu para 16 vjetëve, kam marrë lenjën për 4 majtë. Në tërë këto vite, ku keni shku më shumë? Në gjithë Amerikën? A, kretë Amerikën. Kretë Amerikën. Po, kretë Amerikën, ja. Besoj që, kur i shikoj këtë kamion, kështu ka që të madhë më duket një punë shumë e lodhshme dhe e vështirë. Apo e në imso? Njeri u mësohet, qëka dhe ti bëj, njeri u mësohet, mas kohet, dikur bëj shumë normali. Po, sot është ditë e hanë dhe ku do të shkoni? Sallë dhe Hura. Largë? Eshtë nja 25 orë. Qyptu? Po. Po, cilat janë nga orkestrat tu janë përgjësi? A, unë punaj me frigorifer, që të janë... Ushqimore? Ushqimore, për që ushqimore. Ka dhe dim tjerë që punojnë me kamion të mdhe? Po. Ka shumë shqiptarë, fakt. Pikraje, nuk ka farë shumë zisaj në 4-5, po ka nga Shqipnia, Kosova, Libra, gjdo kaj, ka shumë. Takoni rrugëve që? Po, në telefon, me bile kam nja disa shokti, nësi ka po akor, po i kam shokë në telefon. Vlasëm të ndinë. Unë nuk duhet ju mbaj gjatë, sepse është mjesë dhe ju do njësëni. A ti uroj rrugë të barë. Falinderit, miru pashim. Miru pashim, miru pashim. A i ka marrë rrugën e gjatë për në Dakotën e largët. Na kujtohet një thënje dikuj kur ishim në vendinjen e ti. Deri në vitin 1970 nuk ishte një rrugë automobilistike normale që të lidhte fshatrat e krajës me Uqinin. Sot, Smiley, si që thrasin të gjithë, çanë autostradat me frigoriferin e ti në të gjithë Shtetet e Bashkuara, madje shpesh edhe në Kanada e Meksik. Një profesionist i vërtet në timon, i cili furnizon popullin Amerikan me produkte bujësore. O të mbarë edhe një herë o Smail Kolliçi. A
Amerika u ka besuar shqiptarve jo vetëm transportin, po edhe më tepër. Në këtë dyqan në Bayonne të New Jersey, nga mëngjesi në mbrëmje, qytetarët mund të gjejnë të gjitha produktet e brumit, deri tek ëmbëlsirat, e pse jo, edhe lëngjet e freskët. Po pse jemi ndalur pikrisht këtu? Vedat Seka, pronari këtij lokali na tregon. Në kraj nuk e kemi patur traditë këtë profesion, por na është dashur të punojmë e për këtë u besuam vetëm duarve tona. Kjo na i ka dhënë të gjitha. Mirsad i shton se Vedati është antar i shoqatës Kraja me një kontribut të veçantë. Në çdo veprimtari, ai ofron falas për pjesëmarrësit të gjitha produktet e dyqanit të tij. Interesant edhe një fakt. Dyqani ndodhet në një zonë ku nuk jeton asnjë familje shqiptare, por amerikanët, veç të tjerave, kanë filluar të shijojnë edhe ëmbëlsirat e traditës sonë. Të shkojmë më tej. 30% e restoranteve në New York dhe New Jersey administrohen nga shqiptarët, një pjesë të cilëve nga Kraja. I zoti Agim Çeka nga Arbnesi na ka pritur në mbyllje të orarit të drekës. I dashuruar me këtë punë që ishte në ditën e parë që hyri këtu. Zoti Agim, sa vite keni këtu? Të 27 vjetë, që është 1994. Kemi hartën e, kemi emigrua. Fillimi ju e cili ka qenë? Fillimi jonë të punu një këtë restoranin tune. Qëpar? Kemi fillu me punu në imës kamarjerit, si thonë ta bazboj. Kamarjer, mësë nga menagjerë, mësë kemi marrë restoranin para 2004. Po. E leta po e vështirë kjo punë? Pak e vështirë, po kur, dënd, kur e kënë qefi këtë punë, është, është punë mirë. Plus mosha, qefi. Plus mosha. Mosha ka njënë, është të kur. Si ju shkojnë puna? Puna është që mirë, dhe tash, herë kemi si uji, si uji dedit, herë ka të lasë, herë pa të lasë. Qëtët janë klientë të tuaj? Klientin e kene, klientelin e kene e për Amerikanë, shumë Amerikanë, pak kemi Shqiptarë. Po kemi pas, kemi qef me pas shqiptar, po kemi nuk gatuim gjë për shqiptar, so vetëm po. Kuzhina juaj është amerikane të rësisht, apo është? Italian. Është e qartë, se ata që e filluan këtë profesion në Amerikë, ishin brezi gjysërve të agimit, ndërsa brezi dytë, sot ai 70 vjeçarëve e konsolidoi. Zotë Gjëbat, jeni nga shqiptarët, nga krajanët që keni ardhur shumë herët, po. 50 vjetë për para këtu. Ju kujtohet dita parë? Po, po. Me 23 maj 1973. Dhe, keni ardhur direkt nga Malizi? No, nga Italia. Si shpjegohet? Po, kena shku si refugjat në Itali, mësajna në kanë botë mundshme marë në Amerikë. Cile ka qenë puna parë që keni bërë? Me lopijatë. Dhe kur Gjëvati e ka ndjerë veten që po bëndi qka të mirë për veten? Po, mas disa vitve, you know, kam marrë një punë pak matë me rëndësi, punë si manager, management. Aty kam suë disa gjana dhe kështu që ma vonë kam ble një restorantë. Amerika e leta po e vështirë? E vështirë. Ka përcehet me mund, me punë, apo? Me punë, duhet punë shumë, po njajtë në kohë duhet edhe pak fatë. Kemi mësuar që ndër shqiptarët e parë, së ndoshta ndër krajanët e parë, një person me emrin Recep Kraja. Po. Është ndër të parët. Po. A e mbani mund brezhin e ti? Unë e moj men shumë, e ka kënë gjeneratës babës ten. Kujtimi i të parit krajan nga bërit të ndalemi për herë të tretë pra një oxhaku. Nga duket, si kur i kanë sjell nga vendlindja, por këj fundit me një ndryshim, i pasuruar me këto objektet të sjella nga kruja. Duam të mësojmë diçka më shumë për Recep Gjenashit. Baba jem ka ardhë në New York me December 1967. Sa vjeç keni qenë? 2 vjeç. Baba jem ka ardhë ke një miku ti shumë i mirë prej Shqipënisë, Zotni Hajdar Rusi. Nuk ka qenë kallaj për babën tem, deri sa mësaj gjuhen, gjetën punë, gjetë me banesë. Fillimi ka qenë shumë i vështirë.
dëshira ti ma madhe ka qenë me një mu. Shumë herë na ka pru njerës familje që nuk i njofin me jetu në shpi tonë, deri sa ata kanë kap vejdin, e kanë punu, e kanë vazhdu. Ai ka qenë një njeri shumë humanitar. Parkun e Krajandë, e kujtoni fëmijë vogël, vajzë vogël apo re? Si e kujtoni? E kujtoj parkun e Krajandëve, shtir McCarran Park, edhe për çdo weekend shtunën dilën jemi mbledh. Krejt aty jemi taku, aty kemi ndej, kemi ba piknik, e kanë majt si tradit aty. Ka një kraj të dytë. Kjo shprehje në bënd të kësojmë se ata i gjenë në çdo sektor të jetës përditshme amerikane, madje të njohur edhe në fushat caktuara. Mjekun, Selahattin Kraja, e kemi gjetur në një kohë kur ai rastësisht nuk ka pacient. Duam të mësojmë për të kaluarën e tij dhe profesionin e nderuar që ushtron këtu. Po, nuk është e thënë. Është kohë pandemie dhe njerëzit për shqetësimin më të vogël nxitojnë tek mjeku. Doktorit i duhet të bëjë detyrën ndërsa ne mësojmë se pacienti është një emigrant nga Kraja, sot qytetar amerikan. E presim derisa mbaron vizitën. Doktor, sa vite keni në Amerikë? E kam 28 vite. Universitetin studimet i keni mbaruar këtu? Jo, i kam kryer në Prishtinë, Kosovë. Cili është specialiteti juaj aktualisht? Jam specialist i mjekësisë familjare. Po. Shikoj këtu prapa kur vizitim shumë certifikata, shumë dëshmi, janë të gjitha të specializimeve tuaja, të trajnimeve tuaja? Po, po sigurisht, po. Cilët janë pacientët tuaj në përgjithësi gjatë ditës? Po janë kështu divers, ka gjithë shfarit, ka shqiptar, ka amerikan, përgjithësi janë të përzirë. Punoni vetëm në këtë klinikë këtu apo edhe në vend tjetër? Jo, punoj në urgjencë, ajo është puna kryesore. Po. A jeni i kënaqur me tërë këto vite që jetoni në Amerikë? A ndjeni veten tamam mjek? Po ndiej veten mjek sigurisht, është sidomos tash në kohë të Covidit kemi pas shumë punë, jemi shumë të angazhuar. Po është përgjësi e madhe. Po. Megjithatë un kam pa gjatë këtyre ditëve edhe një përgjësi të madhe. Afron tita e flamurit dhe shoqata që ju e dinë më mirë se unë shoqata Kraja, te por e angazhuar. A e ndjenë edhe ju këtë si një krajan? Ishtë knajsi e male. Kur ishe hata flamurit, ishtë knajsi e male. Njëri vedin si me kënë shpit vetë. Pak minuta më vonë, knajsin që shprehu doktori, e probojmë edhe ne. Kalojmë në për Highland Boulevard, i cili këto ditë është i gjithë i shqiptarve. Në një gjatësi prej 3 miljesh, janë vendosur 250 flamur kombëtar, e po kaq amerikanë. Kudo, kanë filluar festimet në kuadrin e ditës flamurit, po këtu ndjehet më shumë se në çdo vend tjetër në New York dhe New Jersey. Si vjet, është një festë dyfisht për shqiptarët e kësaj zone, sepse ata kremtojnë edhe 30 vjetorin e krijimit të shoqatës atletare Kraja. Ky lokal, ku çdo ditë mblidhen krajanët, nuk është një bar i zakonshëm. Kohët e fundit po merr edhe një vlerë tjetër. Me të drejtë, dikush ka nisur ta quaj qendra kulturore e krajanëve, po dhe fqinjve të tyre nga ana malit, si dhe të rinjve nga Shqipëria. Mirëdita. Mirëdita. Ju shqiptare? Po, jam shqiptare. Nga je? Mami është për Kavaje, babi është për Kosova. Teksi anglez-amerikan, ke lindur këtu? Ja, kam lindur këtu. Ju pëlqen të vini në një bar shqiptarësh? Po, ja, yeah, yeah. Shumë e bukur këtu. Shumë e bukur. Yeah. Po. I njihni njerëzit përgjithësi klientët që vinë këtu? Mm-hmm. I njihni? Po. Po. Sa herë vini këtu? Vini shpesh? Po, shpesh. Vini shpesh. Po, yeah. Po. Që shkollë do mbarosh? Doktori. Doktor. Edhe shoku? Po, ja. Edhe shoku. Mirë, sukses atë. Thank you, thank you. Po këtë libër, duket një botim i ri i cili na e përforcon idenë e qendrës kulturore.
na ka bërë përshtypje sa po jemi futur në Grande Cafe. Besoft me një libër ndarë, që s'ky libër? Kjo është një monografi për krajen, një monografi voluminoze, e shkruar nga autori Heridin Muja, të cilën e ka botuar Shoqata Kraja. A, ka botuar, prandaj ndodhet këtu? Po, prandaj ndodhet këtu, edhe pothuaj se që nga Gjon Buzuku deri në ditët e sotme janë është gjithë historia krajes, të thëna e të pathëna. Po. Libri i botuar nga Shoqata Kraja, e pas në hyrje të barit, ku vini ju krajanët. Çfarë ato, pse? Për lexuesin, në qoftë se dikush ka dëshirë të vitë të lexoj, apo edhe ta blejë librin, është gjithmonë në disponimin e komunitetit tonë. Me sa kuptoj, një ditë para pesës flamurit, para pesës pavarësisë, ky libër do të shkojë i dhuruar, do dhurohet në duart e krajanëve? Po, do të jetë edhe falas për të gjithë ata të cilët kanë dëshirë të lexojnë dhe ta kenë në bibliotekën e tyre. Po vetë keni lexuar? E kam lexuar patjetër. E kemi tash pothuajse një vit. Jo pëlqen, është kraja brenda. Kraja, e tër kraja. Edhe një herë në Manhattan, më konkretisht në Park Avenue. Tashmë disit befasuar, jo nga lartësia e tyre që dikur i quanim qiell gërvishës, po më shumë nga prania e këtyre dy makinave. Një emër që e kemi hasur në kraj, po që këtë pasdite do të nëngjisë në katin e 52 të kësaj ndërtese. Nga apartamenti ku ndodhemi, pamja është impresionuese, por djenë që gjejmë këtu, shpejt në espostojnë vëmëndjet. Janë specialistë të firmës ndërtimit Kanaci, kanë pak ditë që kanë marrë në dorë riparimin e përgjithshëm, arredim dhe lyrje në një banesë luksoze pronë një Amerikani. Djemë që brënda profesionit shpalosin edhe pak artë e shije ndaj së bukurës në gjdo proces pune. Poshtë në trotuar pash emrin tuaj, pra emrin e firmës, pëse se jeni të njohur, e? Pa ka shumë, firma jonë ashtë të njoftur, se punojmë që 12 vite në Manhattan, Brooklyn. Emrin e kam marrë si pas mbi emnit tim, shto që... Këta djem që ki ishe në punë që i pam shqiptarë të gjithë? Po, shumica për ty në janë kranja onë, nga kraja. Kemi edhe disa prej vendeve tjera. Pashe edhe Edin nga Ekuadori, apo jo? Po, Edi punon me ne tash 6 vjetë, shumë njëri i mirë. Edhe kështu që ka gjithë të shoqninë edhe si ma në punën me ne. Jeni i knaqur nga jeta dhe puna këtu në Amerikë? Po, muj me thonë se normalisht jam shumë i knaqën, që se jetojmë këto edhe kam kryo familjen të, vërtet familjen e kam kryo në kraj, sa atje jam martua edhe më kalin vajza, mandej me nanën, me babën, me grua, edhe me vajzen kemi artu në Amerikë, këtu mandej më kalin të djalin e vitin 2002. Të gjithë fisni shumë mirë Shqipë, jo vetëm juve, po dhe djemë që keni në punë, që keni në firmë. Gjuhën normal, se s'ka mundësi me harruhën gjuhën, se unë kam pas 28 vjetë kur kam marrë në Amerikë, por qka më interesan mua fëmija mi me ditë me folë gjuhën Shqipe, edhe me folë normal rrjellshëm, aja ishte shumë primare për mua. A mendoni që duke u lënë apartamentin gjatë gjithë kohës dhe ju punonit të dijeshëm, Amerikanët kanë fituar një besim të shqiptarët? Po, mund të them se po. Kanë besim të kënej, këtë besim e kanë fitua ato me punë, shtu që besoj se po. Kam baruar një ditë pune për djemë që takuam, po dhe për shqiptarët e tjerë që punojnë në këtë sektor. Ata janë shumë, janë njëri për i tyre. Shabanë, më duke të sa keni dalë nga puna, si shkoj puna sot? Ko shko puna mirë, tërse kena përfëndua një apartament këtu e le kena dalë. Keni vite që i punoni këtu në këtë zonë? Tash 26 vite. E leta po e vështirë të punosh në ndërtim? Nuk, shtirë ishë, po kur punon aqë shumë nuk ishë. Nuk ishte. Edhe në Murishë, në vendin e origjinës tu i kam pa shumë shtëpia të reja. E keni pasion duke dhe keni traditë në ndërtim të arinë, e? Po, e kena traditë dhe kena, si me tonë, si kena buqësi gjikush të kamë. Po. Dhe që mereni më shumë? Vetëm me apartamentet? Vetëm me apartamentet, e. Shkoni në
kraj, shkonin në Shkodër, shkonin në Shqipëri? Po, shkojmë për Gjelver, gati për Gjelver, familja jemi shkon gjithmonë, unë më pak se jam i zanon shumë e pizës. Po. Ora, po shkon 17. Në Broadway, nisë të shtojt lëvizja, po ka një zyrë që është ende e hapur. Do të takojmë një prej njerëzve më të njohur e më të afërt për bashkëbetarët tanë që jetojnë në New York. Nga njëherë, avokati i Sein Marku e ka përcen orarin zyrtar, ama sonte na ka pritur ne. Zoti Marku, u bën vite në Amerikë? Unë kam 52 vite në Amerikë. Kam marrë 15 muaj këtu, në nërë 1969 në këna artu. Ku keni lindur? Unë kam lindur në kraj. Ku konkretisht? Konkretisht, ka tu në rrujnë. Klientët të e më të shumë të janë shqiptarët, apo ja? Më të shumë të janë shqiptarët. Kështë më thonë, deri para 10 vjetëve, më shë më thonë kanë kënë, edhe 90% kanë kënë shqiptarët. Tash më shë më thonë janë në bërë 75%, se sa da komuniteti kam rritë një kohë si shumica kënë letra. Pa, a janë me dokumentin, dokumentacion, edhe tash jenë përzimu, si thonë kam edhe klientët për kumësia tjetë, rasa tjetë. Si që duket të kështete Amerikanë e njëri shumë i besuar, apo jo? Unë tash, për shemë, në për gjukatët e imigrasionit, të manë janarë mbohë 26 vjetë, se jenë paracitë, se tonë, hem me gjukatët, me prokurorin, me, se tonë, me zyret e azilit, edhe kam përnuë, se tonë, me, ishtë interesant se, si advokat e imigrasionit, ji i ki lejtësinsin për një shtetë, ki drejtë mi me kënë advokat të 50 shtetat e Amerikës. Pamërësi se keni galuar gjithë të vite, keni mbetur e i krajani, e i shqiptari, në originë vëja? Unë kishe më në po. Ndonë se mbrëmja ka rënë me kohë, kemi planifikuar dhe një takim me ata që do të kenë një peshtë madhe gjatë festës që do të zhvillohet nesër. Ndodhemi në studion e kompozitorit të ri Ilir Gjithçbritej. Së bashku me kolegun e tij, Mevlut Boli, po i japin dorën e fundit muzikës që do të zërë një vend të rëndësishëm në mbrëmjen festive. Të dy të talentuar që kompozimi, orkestrimi, instrumentet dhe këngët i njohën e i afruan këtu në Amerikë. Ilir, këtu në studion tuaj ju takoni shpesh çdo ditë? Me thënë drejtën jo, bash çdo ditë, sepse gjithë me punët e veta këtu. Edhe kur kem kohë të lirë, takohemi. Siç duket jeni brezi më i ri i krajanëve që trashigoni dhe çoni më tej muzikën, besoj. Po vërtet, unë e lyti jem brezi më i ri si muzikan të krajës. Ka dhe trinë që do dalin me siguri, do dalin pa. Më të mirë e më të mirë, po që merren me darsma me koncerte sa për tash jemi mduket se të vetmi. Ju pash duke diskutuar për një shqetësim të vogël që kishit ajo fest tradicionale që ka lidhje me ditën e flamurit që e feston gjithë kombi shqiptar. Ju vjeni personazhe kryesore, duket me orkestra. Po faktikisht po, edhe pak është rënd për ne dyve sepse kemi të përcjellim disa këngëtar dhe duhet gjithë të përcjellim mirë edhe dalin gjithë kënaqur. Po. Ta bëjmë punën siç duhet. Po. Nuk është farë të letë. Po, cili është repertori programit që do keni, muzikës që do keni, këngëve i valëve? E keni menduar? Se po. Po, normalisht që nuk e kemi menduar komplet, po është festa e flamurit që takon që të anojmë pak nga ona patriotike, bukur. Po do të ketë edhe improvizime, pa tjetër. Po. Mëngjes. Kemi një ftesë të papritur për mes pyetjes. A i keni provuar ndo njëherë petullat krajane? Bashkënaqësi të shkëputesh një ditë nga brekfasti dhe menyja e larmishme e hotelit. Interesant. Ky gatim tradicional por dhe i rrall është eksportuar në Amerikë sipas zakonit. Çdo të diel, petulla me mjalt. Po po, ama edhe mjalt gështenjës të krajës. I shijojmë dhe admirojmë jo thjesht përgatitjen dhe gatimin e zonjës së shtëpisë, por dha të kujdes i cili edhe një herë na e çon mendjen tek shprehja. Ka edhe një kraj të dytë. Është data 28 nëntor. O flamur gjak, o flamur shkab,
Këto vargje të nëllit të matë të shkruara 100 vjet më parë në Boston, sot tingëllojnë më së madhështore në vendin simbol të lirisë. Këtu, festa e flamurit është bërë modeli një tradite. 109 vjetori i shpallis e pamarsis kam mbledhur për herë të parë krajanët me fqinjit e tyre të anës Mali në një mbrëmje të përbashkët festive. Ato e deklaron të hapur Zoti Mirsad Kovaçi, kryetari i shoqatës Kraja. E si njërimi mirësardhjes është kjo valle e kënduar ku protagoniste janë këto artiste, prindet e të cilave u rritën në Kraj atje ku ka lindur dhe kjo valle që i dedikohet bukurisë së vajzës krajane. Sonte, vetëm toka është amerikane, çdo gjë tjetër këtu është shqiptare, ka të ndikush. E si për të vërtetuar këtë, Ulqinaku Valdet Luka elektrizon salën me një këngë simbol të shqiptarizmit. Ndërkohë, dy muzikantët që kemi njohur mbrëm, Iliri dhe Mevlydi, janë të ndosur në instrumente për të shoqëruar këngëtarët. Festën e nderojnë sonte shumë të ftuar personalitetet diplomacisë, politikës dhe kulturës. Zonja Almona Bajramaj, përfaqësuese e misionit rrugëdikës Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ndihet e lumtur mes bashkëdetarëve të saj. Pasaj, pranishmit i përshëndet Frymzimi Supaj, ambasadori i Rrugëdikës Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sonte Kraja dhe Ana Mali kanë krijuar një Shqipëri të vogël, ka thënë këngëtari Agim Gerbeshi nga Prishtina. Ai ia shton harem publikut me një këngë qytetare shkodrane. Kuptohet, janë çaste kur ata nuk i zë vendit. Katrin, që kanë lindur në Amerikë, po rriten edhe me folklorin tonë. Prindët i kanë edukuar që ta duan këtë pasuri kombëtare. Sa nevojë kanë emigrantët tanë për këngën, vallën, kostumet e mrekullueshme. Çdo element u kujton vendindjen, atje larg në Europë dhe i mbush me krenari për brezin e ri. Në këtë natë kaq të bukur feste, si ndjeheni? Ne i vëdim shumë të kënaqur. Së pari dat ju uroj festën 28 nëndore. Faleminderoj edhe shoqatën Ana Mali që mori pjesë me ne së bashkut. Është kënaqësi për fëmijët të armën tonë që kultura jonë vazhdon në Shtetet e Bashkuara. Një këngë për kurbetin e ka marrë për si për Greta Tafa nga Elbasani. Vargje prekse që i bëjnë pranismit të ndjehen edhe më të afërt, sepse në fund fundi, historia e tyre në Amerikë ka treguar se dashuria për vendindjen është edhe dashuri, respekt, afrim dhe kontribut për njëri tjetrin. Këto i manifeston sonte edhe kjo mbrëmje festive. Zoti Sapet, sonte dy shoqata bashkë. E veçantë, është veçantë, por është dëshira e dy shoqatave, edhe besoj që ky ka qenë edhe një mendim edhe më herët, por momenti ka qenë një e tillë që të është realizuar këtë ditë veçantë, se siç festa e 28 nëntorit. Dy muaj më parë jemi takuar në Kraj. Ju kërkova ditë për mesazhin që do sillnit nga Kraja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mesazhet kemi mbas të harrojmë vitlindjen si Kraja, si Ana Malit. Gjithmonë së bashkët dhe gjithmonë do jemi në kësi festimesh jashtë do kanisht të veçanta edhe shdo herë tjera. Ka ndryshuar disi atmosfera. Është i mirë njohuri Sinan Vllasaliu me repertorin e tij të larmishëm. I dashur për të gjithë shqiptaro-amerikanët, i preferuar kudo ku jetojnë bashkëdetarët tanë. Këtë e tregon edhe prania të ftuarve që Eduard Rokasin duke shijuar këngët e tij. Festa shkon drejt fundit. A nuk janë këto vajza strëmbesa të shotës,
krenare për trimëreshën që respektohet ende edhe në Amerikë. Çdo element i kësaj mbrëmje, nga muzika e deri tek gjuha jonë e pasur, tregoj se ky popull e do, e ruan dhe po trashëgon kulturën tonë kombëtare. Përshëndetje gjithë shqiptarëve. Zuar festën e flamurit. Mbrëmja ka mbaruar. Sodisim New Yorkun që ka veshur petkun e çdo fund viti. Nga dita e flamurit tek Krishtlindjet dhe më pas viti i ri. Festa paqim gjithmonë. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. Vagabond shoes are longing to stray right through the very